Shiko, unë jam bariu, në kuptimin kryetari i grupit është bariu. Unë nuk kam një njoftim, unë kam një njoftim që një koleg para të më sjelli me shkrim ose një komunikim. Deri të premten kam pasur komunikim të ditët javën e kaluar komunikim, sepse do ishim bashkë në një delegacion bashkë me kolege. Dhe megjithatë secili ka vendimarrjen e vet. Të shkojnë ta provojnë një herë pa grushtin dhe trëndafilin si dalin. Kam pasur një mik. Nuk bën përshtypje zoti Balla? Kam pasur një mik kaubojsin që erdhi atëherë këtu dhe pastaj iku dhe kur doli vetë e provoi se sa vota mori. Me të vërtetë mendon që unë do të bëj analizë që një deputete e re e cila pa qenë anëtare e Partisë Socialiste, u ftua të jetë pjesë e ekipeve tona, në një ditë bukur, tha që unë s'du të vi më në punë. Edi Rama ka shumë merita dhe një ndër meritat themelore të Edi Ramës, se tashi këtu duhet i themi ca gjëra, është që i ka mbajtur dyert e Partisë Socialiste të hapura edhe për kontribut. Kërcënimi është një vepër penale. E nxis prokurorinë e Shkodrës në rastin fjalë, apo ta filloj një hetim të tillë.